në lojën me gjeni pikturizmin. Gjeni pikturizmin, ke luajtur ndonjëherë këtë lojë ti? Do luaj sot. Okej. Okay. Atëherë, un duhet të krijoj një skuadër, kë do ti? Fifin apo Sonin? Po e bëjmë shungot, që kështu po marrë Sonin. Soni me vrap tek Rezi, Fifi me vrap tek te zemra. Okej. Okay. Atëherë. Atëherë, ne do zgjidhim një letër. Po. Një letër dhe ja tregojmë publikut, mos bëni me hile. Ajo letër. Ne me hile? Kur? Ajo letër që do të zgjidhet. Po. Ajo letër që do të zgjidhet duhet të pikturohet. Ajo fjalë që zgjidhet duhet të pikturohet dhe partneri jo do ta gjej. Po. Që son, ulu aty. Rez, zgjidh një letër. Ulu dhe ti Fif. Zgjidh një letër. Po. Okej. Okay. Dhe pikturoj unë. Jo, duhet ja kthe, duhet ja tregosh publikut një herë. Mos ja tregosh Sonit. Ktheu andej Son, ktheu andej, mos bëmi ile. A zgjidhni tjetër? Jo. Po tregoj publikut. Më mbaj me hatër. Atë, jo, mirë, hajte mirë. Okej. Okay. Kjo është më e keqe. E ke gabim? Tregoja. Ktheu Soni. E ke aty... Shiko për te i pikturës. Atëherë. Kemi një minutë kohë, ëh? Koha filloj. Sa bukur e bëri. Po kjo është piktore, më? Kjo është piktore. E, po tani nuk... Po bëj atë maksimumin tim. Aha. Wow. A duket? Mos ja të rëgo, ha? Soni, shikoj ti. Ndërka. Do më thënë kjo është kjo, se mos të kuptohet si flok. Soni, gjendot. Qa është kjo? Qire? Soni, qa është kjo? Truri. Që punon. Por? Atëra. Orës, duke se unë bekon. Jo, kjo. E kemi kon? Kjo. Truri ka lidhje me fytin? Okej. Okay. Okay. Faleminderit orkestra, ishte mendje madh. Është mendje madh fjalë, ishte mendje madh. Çfarë të bëjmë? Mirë, është rradha që unë të pikturoj. Ta gjova fletën. Theo, mos... Okej. Okay. Tash, jo, mëndja vogël më. Okej, okay, doptut. Fif, je duke më pa? Pa. Atëhere. E, dhe njerë së... Atëhere. Ermali. Oh. Ermali. Hë? Ermali. Ermali po. Po. Showman? Humorist? Shakaqi? I buzëqeshur? Vazhdo. I habitur. Ermali i habitur. Jo. Ermali. Si ta pikturoj?
dashuruar. Ës jo. Mbaroi koha. Mbaroi koha? Mbaroi koha mbi kësh. Okej, okay. Ishte i famshëm, ishte i famshëm, po Smithi. Kisha fare, eh. Ta i kanë zgjedh gabim këto. Son, është radha jote. I kanë zgjedh gabim, nuk e di. Rez, mos shif, ha? Jo, jo, ja. Shem të fjerë mërë që kini zjedh mërë. Nuk pash, okay, nuk pash. Ok, kap. Ok. Ha, Soni, vazhdo vla. Pinoku. Gënjeshtari. Qa është e mu? Pinoku. Është një burë që e ka pickuar pa koku. Më pikturoj një gjë që mund m'japi një indikacion, mos u merr me flokët. Më bëj një frut që i fillon. Jo, e di, po ti më pikturoj një frut që i fillon gërma e parë kësaj. Shumë grop, këlloj, grop. Pjeshka? Jo, fillon me O. A, fillon me O, po jo, apo s'lio. Sa mirë, thiti. Oke, sa pu dojgja të loja. Se gjendo të. No. Fif, shradha jote. Ishte, shpria ishte okupator. Hajde gjeje ti tash, unë nuk e di, kanë bërë këto dorë tani. E kanë bërë gazetë. Vazhdojmë. Ai zmuturesh ti, se neve jo s'ka problem. Atëherë po kthehemi kështu. Të kthehem? Duro. Të kthehem? Jo. Po tani. Mos bëjmë ide. Po tani. Jo. Po tani. Tani. Okej. Go. Kam besim këtu fif që ke për të pikturu një lepur. Është një njeri që është rëzuar. I shtrirë. Në breg të detit, valjen ato, dritare. Ka dalë dritare. Në... është një... është i shtrirë në ambulancë, në arkivol. Në djelë, është në shtratë, në krevatë, në krevatë në shpisë. Po. Rehat... E, ja, pëse së peti? është i shtrirë. është i shtrirë? Po. Po pushonë. Po? Në ditë pushimi me djelë, një qëtësi. Nuk ka lidhje me diellin, me diellin nuk ka lidhje. Jo, s'ka lidhje me diellin. Është ka kaluar 3 minuta. Jo, po gjysore. Është pushime. Jo. Është relaxing. Shqip? Se ta thash dreshë. E, po nuk lejohet me. Jo, s'm ka thënë gjë. Nuk e di ku isha unë më pa. Rehati.